Mirëmbrëma dashur miq të bibliotekës, mirë se keni ardhur. Do të flasim sonte për librin Historia e dizajnit. Autori është Gabriele D'Amato, libri vjen i përkthyer nga Gejsi Tafa. E kam të ftuar në studio. Gejsi, mirëmbrëma, mirë se ke ardhur. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Jeta e njerëzit është e përbërë nga shumë domosdoshmëri dhe kur them domosdoshmëri nuk e kam fjalën vetëm për gjërat elementare, gjërat bazike, nuk e kam fjalën vetëm për anën funksionale të gjërave që na rrethojnë, por edhe për anën estetike, sepse dihet që sot ne nuk kemi nevojë thjesht për një çati mbi kokë, nuk kemi nevojë thjesht për një shtëpi, nuk kemi nevojë thjesht të ushqehemi. Funksionaliteti qëndron gjithnjë krah estetikës, krah anës estetike, që është, japim shumë vëmëndje, të gjithmonë i kemi dhënë vëmëndje. Të ke fundit, prandaj, ekziston arti, ekziston arkitektura, ekziston edhe dizajni. Por dizajni, për irtës e vërtetës, është një term që në legjërimin tonë të përditshëm ka hyrë vonë. Pse ka që vonë, qëfar është dizajni, qëfar në kupton këtë term? Atëherë, termin dizajn në fakt do thotë shumë gjëra. Dizajni në vetvete është procesi i krijimit, projektimit, zhvillimit edhe do thoja marketimit të një produkti, të një objekti, të një shërbimi etj. Si këto formula më simpliste, më thjeshta për ta përkthyer dizajnin do ishte funksionalitet plus estetik. Teksa ka filozofi të ndryshme mbi dizajnin, nëse dizajni është, po themi, siç është filozofia gjermane, pra forma ndjek funksionin, apo forma dhe funksioni shkojnë paralel, apo dizajni është art në vetvete të tjera si këto, ato janë filozofi të cilat ditës sot mendajnë dy, po them, disa kampe të dizajnerave, po diçka është, ajo çka është e sigurt është fakti që dizajni në vetvete është ajo çka dikur quhesh artet e aplikuara. Është një term relativisht i ri pasi ka hyrë në fillim të viteve 20 në përdorim nga Raymond Loewy, i cili mbahet edhe si babai i dizajnit industrial, jo vetëm në Amerikë, por edhe në botë. Edhe ka zëvendësuar atë term që dikur përdoreshë më rëndom edhe që përshkruante më mirë, po themi procesin dizajn të asaj kohë dhe të kohëve që kishin kaluar që ishte artet të aplikuara. Pra dizajnin ditë të sot mund të mendojmë si artet të aplikuara në variantin bashkohor. Forma ndjek funksionin, kjo ishte e çfarë më ngeli më së shumti në mendje, edhe pse në fakt po mendoj që formë nuk do të thotë do e mos diçka estetike, diçka e bukur, por e përmban pikërisht forma këtë element. Do flasim edhe për këto gjëra pak më vonë. Është e vështirë të historizosh një lëndë e cila nuk është akoma plotësisht e përkufizuar. Kështu fillon libri. Megjithatë, histori kemi në këtë libër, pra historinë e dizajnit kemi në këtë libër. Cilat janë fillesat, pra ai momenti i parë kur dizajni filloi të artikulohej, të flitej për të? Pavarësisht se libri nis, të themi, historinë e dizajnit në fillim të shekullit të 20, në fund të shekullit të 19, të vërtet dizajni nuk është se ka një datë fikse piknisje. Kjo pavarësisht se dizajni, qoftë në formën e arteve të aplikuara, siç e shpjegova pak më parë, qoftë edhe në formën që njohim sot, por edhe në formën e vetë më bazilare, atë me rekuizitet më esenciale, duke ndjekur rekuizitin më esencial, të vërtet ka bashkëshoruar njeriu dhe njerëzimin qysh në fillesat e tij. Pra ka qenë nevoja për të krijuar produkte, për të krijuar mjete pune më saktë, ku po them mund të ta gjejmë si piknisje ndoshta të dizajnit, ndaj një datë eksakte do ishte paksa vështirë të vendosnim. Por mund të themi që është pa diskutim bashkëkuftare e nevojave të njerëzit, qoftë atyre funksionale, qoftë atyre utilitar, qoftë atyre emocionale, pra siç është edhe pjesa estetike. Rrëfimi i Gabriele D'Amatos në fakt nis në fillim të shekullit të 20, pra vitet e para 900 ishin ato kur filluai të jepej vëmendje dizajnit, hapeshin ekspozita. Në libër shohim shumë objektet të përdorimit tonë të përditshëm, për shembull shoh një mbulesë tavoline me motive gjeometrike prej linoje. Duke në fakt si gjërat vogla, po jo, janë të rëndësishme edhe për dizajnin vetvete, po dhe për jetën e njeriut. Shohim disa gota vere të formave të ndryshme, shohim takëme ngrënie, janë kaq të bukura, kaq elegante, nuk kanë qenë shumë më parë, gjithmonë njeriu ka pasur një lugë dhe një piru dhe një thik pak më vonë për të mbajtur tavolinë, por aq të bukura sa që janë aty, në fakt që tërheqin vëmendjen nuk kanë qenë më përpara.
kemi një vazo zbukurimi, kemi koltuk të ndryshëm prej drurit të thjesht, edhe më të sofistikuar pak më vonë. Ka dhe emra autorësh, emra në fillim ne shohim emrin e Macintoshit, Hoffmanit në fillim të viteve 900, pastaj pasohet me emra të tjerë, sikurse Mis van der Rohe, Corbusier e tjerë. Megjithatë dua të flasim edhe pak te më herët se kaq, sepse një gotë me fron shumë e bukur ka qenë përdorur gjithmonë nga prifti në kish, ka qenë përdorur gjithmonë nga mbreti, nga princi në oborret mbretërore. Ne shohim në librin e Damatos, shohim karrike dhe ndenjse dhe frone shumë bukura, por fronin mbretëror ka qenë një vepër arti më vete, me rregullat të përcaktuara, me shpinoren, me lartësinë e caktuar, me domosdoshmërinë e mbështetjeve të krahëve anash, por edhe në shtëpitë e njerëzve të zakonshëm. Nuk quhet dizajn, por jepe i rëndësi edhe kësaj. Unë mendoj se dizajni, po themi si një formë në formën e vetëm demokratike ka ardhur, ose më saktë ka fillë, se ndoshtë në 1900-ën, kjo do ishte vërtet, pavarësisht se aso kohë kishte dy linja paralele që ndiqesh, njëra ishte industria dhe tjetra ishte artizanati. Dizajnit të cilit i referoni ju, pra i përket më shumë pjesës të arteve të aplikuara, se që tash edhe më përpara, që ishte në mbështetje të artizanatit, ishte në mbështetje të objekteve unike, të objekteve të artistizuara. Që farë hendeku kam i disë arteve të aplikuara, që më parë aplikoheshin, dhe dizajnit që përdorim sot? Një karrike, një ndenjë se prodhohet në të dyja rastet. Në fund fare produkti ky është. Unë do thoja që është përdorues si final, unë do thoja që është klienti, pra personi i cili komisionon punën. Në rastin e dizajnit të ditëve të sotme, numrat janë më masivë, përdoruesi mund të jetë më anonim, pra nuk është se ka thjesht një person specifik i cili komisionon. Ka përdorime në seri të njëjtit objekt. Pikërisht, pra industria, po themi që nuk do thoja që ka pushtuar dizajnin, por është bërë aleatja ndoshta më e ngushtë të sotme dhe provdhimi nëse ri, është ajo çka vjet rreth më së shumti sepse janë numrat ato çka e bëjnë atë dhe janë edhe kërkesat e tregut ato që po themi orientojnë edhe dizajnin. Ndërsa së kohë kanë qenë më ndryshe, jepi një rëndësi më madhe artizanatit, jepi një rëndësi më madhe produkteve të luksit, shijeve të kohës, edhe ndaj edhe dizajnerat të kohës ose artistët e aplikuar të kohës orientonin vëmendjen e tyre drejt këtyre produkteve ose drejt këtyre klientëve që në një farë mënyrë ishin edhe ata me cen të artit, por edhe me cen të dizajnit, në që se mund të përdorën atë term, në termin dizajn për atë ko. A jeshtë dhe në një të vëmëndje në atë ko si një objekti përdorimi, si një vepre arti? Se kur flasim për këta mecenatët e dikurshëm, ne na vjenë në mëndi gjithmonë, sa ta të tronin piktura, skulptura, a kishin, ishin zotrues me të njëtin dignitet edhe të objekteve të përdorimit? Po diskutim, ma dhe edhe në libër përmendën disa shembuj të ku edhe në formën e bashkëpunimeve qoftë nga Deutscher Werkbund, qoftë nga Weiner Werkstatt, bashkëpunime ndis Josef Hoffmann, Charles McIntosh, Josef Maria Olbrich dhe të tjerë, të cilët kanë punuar për raste unikale të arkitektonike, por edhe të dizajnit, pra ku prodhonin mobilja apo interiere të posaçme për shtëpi nga monark të ndryshëm, apo shpi nga bërgjezia e lartë, nga shtresa bërgjezisë të cilja së kohë sa vinte dhe pompoj edhe dilë të gjithë një edhe më shumë në skenë. Edhe ishte ajo që komisionon të vërtet më së shumë të projektet, ishte ajo që subvencionon të këto projekte, pra dëshira madhe për të dualuar nga të tjertë, për të identifikuar soli edhe pa dëshime dhe komisionimin e këtyre produkteve të interjerit të mobiljeve edhe jo vetëm për irtë së vërtetës. Ka qenë kjo dëshirë e madhe, mendoj unë, që po them solli në dekorimin e fasadave të shtëpive, të interierit të tyre, jo vetëm me piktura, me skulptura, apo me vepra arti të mirëfillta, por edhe me veprat e dizajnit. Pra po themi ka qenë një formë e artit total, aso kohë që aplikoheshë. Gjithmonë kjo elita financiare i ka frenat në dorë, gjithmonë ka qenë kështu, edhe sot vazhdon të jetë, edhe pse flasim për këto prodhimet në seri që kanë hyrë, por do të flasim, do të rikthehemi këti argumenti pak më vonë, po ta
tani duhet të ndjek rrjedhën e pyetjeve që kam parashikuar. Përmendët duke bërë një ndarje, një degëzim të industrisë më njanë dhe artizanatit më njanë. Në fakt, çfarë identifikon më mirë dizajnin? Industria apo arti, apo elementi artistik, apo si gërshetohen bashkë, ose si e kanë ndihmuar industria dizajnin, e kanë ndihmuar për të sofistikuar apo për të shpërndarë? Më mendoj që industria dizajnë e ka ndihmuar fillimisht në difuzionin, e ka ndihmuar, po them, në uljen drastike të kostove të materialit, por edhe të mënyrës së prodhimit, të metodave dhe teknikave të prodhimit. Ajo është diçka e rëndësishme që ndoshta njerëzit shpeshherë edhe harrojnë. Industria ka bërë të mundur përhapjen e objekteve ndryshme të dizajnit, por jo vetëm aq, por edhe në një sens më estetik, do thoja, ka sjell artin tek masat, ka bërë të mundur që edhe masat të shohin estetikisht një produkt të bukur ose një projekt të bukur, cili do qoftë ky. Pra, industria ditës sot me gjithnjë më shumë, po themi se mund të konsiderohet se është një aleatë edhe një promovues e madhe e dizajnit. Por jo se artizanati ngelet mbrapa, mos harojmë që akoma edhe ditë sotme, pavarësisht se korat kanë ndryshuar vitet, por në fakt dëshira për të dalluar, për të identifikuar nga të tjerët vazhdon ende sot. Dizajni, po themi, për elitat financiare pa diskutim, që vazhdon në formën e projekteve one-off, në formën e prototipeve, në formën e serive të limituara, por jo serive në masë, punë të cilat komisionohen studio më dha dizajni ose qoftë edhe workshope të vogla, por me artizan modern, dhe thonjza, shumë të sofistikuar, shumë të trajnuar dhe pa dyshim të shkëlqyer. Nuk do mendoja që ditës sot në dizajni kalon vetëm në njërën anë ose vetëm në anën tjetër. Unë do thoja që industria, artizanati gërshetohen pikërisht në sajtë të dizajnit. Madje dhe autoria, Gabriela D'Amato, në një moment të librit përmend një term arti dizajn. Arti dizajn, pra diçka e cila është midis artizanatit dhe industrisë, dhe kur flet për bumin ekonomik italian, përmend pra për, po them, punishtë apo studio dizajnit, të cilat nuk merrnin numra të mëdhenj, numra masiv, por nuk bënin as one-off, merreshin në projekte me seri të limituara, por duke përdorur teknikat moderne të kohës. Edhe kjo është për shembull një mënyrë shumë e mirë për të shprehur edhe dizajnin sot, pasi është nga ky mentalitet që lind edhe dizajni kaq i sofistikuar që ne shohim të na rrethoj ditët e sotme. Ndërsa flisnit për produktet unike ose për seritë limituara, po mendoja për piraterinë. Gjithmonë ka ekzistuar, është një problem shumë i madh. Madje edhe në këtë fushë, edhe në midis arkitektëve apo dizajnerëve të famshëm, ka pasur procese gjyqësore për të thuash vjedhje të ideve. Çfarë ka ndonjë histori për të treguar në aspektin e piratimit të objekteve të dizajnit? Në aspektin e piratimit të objekteve dizajn, atëherë, mund të ketë projekte nga më të ndryshme, jo se nuk ndodhe dhe sot, ku në që ose një projekt, po themi një produkt, mund të jetë një telefon celular, mund të jetë një videokaset, mund të jetë çfarë do lloj produkti konsumi, sidomos elektrik ose elektronik, i cili është lehtësisht riprodhueshëm, të riprodhohet në një kontinent tjetër ose në anën tjetër të botës, edhe të shfrytëzohet pastaj edhe në mënyrë të padrejtë. Kjo është diçka e cila ndoshta ka ndodhur, unë do thoja, sidomos në Azinë në vitet e hershme të shekullit të 20, atëherë kur filluan që industria amerikane dhe europiane të shfaqeshin gjithnjë edhe më shumë në territorin aziatik, sidomos në Japoni, kur u ngritën edhe industritë e para të rënda e të tjera, filluan të kopionin shumë prej makinave, ndoshta të që vinin dhe importoheshin nga Amerika ose nga Europa, por duke i përmirësuar ato mekanikisht nëse të procesëve të tyre dhe rigorozitetit inxhinierik. Historitë janë të shumë, nuk do dhjetë ju thoja vetëm një, mund të tjenë karrige nga më të ndryshme të cilat janë kopjuar, mund të tjenë... Dhe janë të vështira për të zbuluar, se për të mbajnë në interiere... Pa diskutim, edhe për më tepër dhe ditë sot, në që proceset e prodhimit janë gjithnjë edhe më të avancuara. Mund tjetë edhe karrige, nuk i ditë, një karrige Marcel Breuerit, karrige Vasili për shumbull, që vjen nga kohë e Bauhausit, edhe ajo mund të riprodhohet fare lehtë për shkak të profilëve
dhe tubulare, pa dashur të bëjmë shumë teknik, por që janë të shumë... Jo, shumë e thjesht për të shpjeguar, janë tubat po. Të harkuar, që ndërtojnë një karrige që sot shohim gjithandej në për tregjet e karrigeve, në mos identike, të ngjashme. Për diskutim. Pra në rast se nuk po them nga ana estetike ndoshta ose nga ana funksionale të riprodhohet apo të kopjohet më saktë, të rësisht një produkt pa diskutim që do ketë edhe influence të cilat do lëvizin me kohën, por që edhe do vijnë re në produktet e tjera në treg. Bëhet gjithnjë më vështirë pjesa e piraterisë ndaj edhe shumë prej këtyre projekteve apo mobileve origjinale mbartin edhe vlera aq larta, pavarësisht se dikur ndoshta në fillesat e veta, ndoshta që në fazën e projektimit ato mund të ishin menduar për të qenë produkte për prodhim masiv, pra për masat mund të ishin menduar si produkte për riprodhim edhe ndërtim shumë të thjeshtë. Kjo mund të ketë penalizuar pasi ka sjellë piraterinë, por nga ana tjetër ka sjellë edhe një vlerë shumë të lartë të origjinales në treg, çka që e bën të dalloj. Nuk e di, po mendoja që originaliteti në përmjet industrisë tashmë është vlerësuar, ka humbur pikë, sepse dikur ndërtoi një objekt i bërë me dorë dhe nuk mundet të imitohet në asnjë mënyrë si originali. E vërtet. Tek i fundit e ka bërë një X personë dhe është e rëndësishme ti ke karrike në shtëpi ose ndenjse ose ku diun takëmin ose një objekt çfarë do të një emri të rëndësishëm të historisë së dizajnit apo të artit. Ndërsa sot ti mund ta riprodhosh karriken e ka projektuar një dizajner, ama e ka prodhuar një fabrik. E vërtet. Dhe çfarë ndryshimi ka nëse e kopjojmë të njëjtin projekt e marrim dhe e bëjmë sërish, pra humbet vlera po them e originalitetit në një farë mënyre në kohët e sotme, kaq të sofistikuara. Kjo është ndoshta mund të jetë vërtet, por unë po ta shohim një tjetër këndvështrim do thoja këtë. Pavarësisht se është shumë e thjeshtë sot për të riprodhuar një objekt dhe pavarësisht se dizajni të sot me lëviz kryesisht aty ku lëvizet dhe tregu dhe industria si përjedhoj. Jo detyrimisht të mbet originaliteti, por kundrazi mund të ta bëj atë si dizajn, po them transcendental në thonjza, pra që të kaloj për te kohës dhe hapësirës të jetë një form apo një projekt apo një produkt dizajni i cili mbetet pa kohë. Timeless. Dizajni mirë është gjithmonë timeless dhe pavarësisht se prodhimi, po them në vetvete, mund të jetë një kopje e kopjes së projektit origjinal, është vetë projekti i cili është i pari, është origjinali, i shpikur apo i ideuar, i projektuar nga dizajneri, gjë që e bën, po themi, të shtojë vlerat në tjetër sens, qoftë në sensin estetik, qoftë edhe në sensin historiografik. Pra në këtë sens kur përmendet në një libër si Historia e Dizajnit nga Gabriela D'Amato, pa diskutim që një farë vlere e ka. Produkti në vetvete që neve sot kemi në shtëpitë tona nuk është original pa diskutim, për arsye se është prodhuar në seri nga fabrika, por dizajni në vetvete mbart vlera të larta. Gejsi, a mund të flasim për mod në fushën e dizajnit? Tek e fundit duket si një term pak shtu banal, por mod ka gjithnjë, edhe arkitektura, ka fazët e veta. Sot ndërtohet ndryshe nga që është ndërtuar para 100 vjetësh, para 200 vjetësh, para 1000 vjetësh. Po kështu edhe dizajni, mendoj, çfarë karakteristika shka, ose tipare shka, dizajni bashkohor? Atëherë, dizajni bashkohor, unë do thoja që do është përbëgjë një dhe më shumë teknologjik, në sensin jo thjesht i avancuar nga pjesa komponentistike. Jo, unë desha disa detaje më tepër të përshkrimit të anës së jashtme. Okay. A janë bashkohore këto ndenjse ku jemi ulur ne? Unë do thoja që janë, jo vetëm bashkohore, do thoja që janë pako, janë timeless. Uh-huh. Pra janë objektet dhe cilat i kanë rezistuar kohës dhe atëherë mundet të gjejmë dizajnin e mirë. Pa diskutim që koha do sjellë rrymat e vete, do sjellë modën e vetë, si thatë edhe ju që në arkitekturë, në dizajn apo në art, por produktet apo projektet të cilat i rezistojnë kohës janë ato të cilat me vërtet shënjojnë, po themi, ose lënë gjurmë në historinë e dizajnit. Do thoja që nga pjesa e jashtme duket sikur po merr drejtimin
nga ana formale, nga ana estetike, duke sikur dizajni në vetvete gjithnjë më shumë po merr një drejtim më eklektik, pavarësisht dëshirave të mëdha për ta simplifikuar, për ta thjeshtëzuar formën e jashtme. Po kuptohet që kjo varet edhe nga disiplina të ndryshme. Mendoj që ditës së sotme nuk kemi akoma, pra sot që po flasim, një rrym të caktuar siç mund të kishim dikur, që ishte shekulli 20. Për arsye se duhet të lindin procese të reja sociologjike, procese të reja kulturore që po themi të kemi nga këto lëvizje të cilat bëjnë dallimin. Mendoj që tregu ditës së sotme është i mbushur me produkte eklektike nga forma nga më të ndryshme. Mendoj që mund të kemi shohim sidomos në dizajnin e makinave për shembull forma nga më të ngarkuara tek ato më të thjeshta në varësi të filozofisë që kanë edhe brandet e makinave, në dizajnin e modës gjithashtu. Mund të shohim edhe produkte, do thoja, po veshje nga më të ndryshme që nga ato të stiluara më thjesht në ato më të ngarkuarat. Unë nuk jam dizajner mode, ndoshta nuk jam unë personi më adapt për ta thënë. Por kam përshtypjen dhe kam vënëre që sidomos ditët sot që flasim, dizajni duket sikur po i orientohet një tregu gjithnjë edhe më shumë egzotik, që mund të jetë tregu aziatik. Pra po shohim që ditët sot më shihet tregu aziatik është egzotik në Evropë dhe në Amerikë, por në Azi jo. Jo, pa diskutim që jo, por aman më starojmë që janë kompanitë me emër në Evropë dhe në Amerikë ato që kërkojnë të kenë një fet të tregut në Azi. Tregut çfarë bën kaq joshës këtë si thua frymën aziatike? Mendoj që është kultura e ndryshme. Ata mendoj që tregu aziatik përbëhet nga kultura të cilat mund të jenë edhe në themele të ndryshme nga tonat. Pavarësisht dëshirës së tyre të madhe për të europianizuar apo oksidentalizuar, do thoja, ka dallime nga më të ndryshme, qoftë në mënyrën e sjelljes, qoftë në stilin e jetesës, qoftë edhe nga shitja estetike në cilat ata drejtohen, dhe këto janë gjëra të cilat janë të kultivuara thellësisht në kulturën e tyre. Kompanitë e ndryshme, dizajnerat e ndryshëm nga Oksidenti gjithnjë më shumë po mundojnë të afrohen kulturës së tyre me një qasje sa më studimore, sa më holistike, do thoja, por duke nxjerrë pasherë në treg produkte të cilat herë shenjojnë, herë bëjnë bujë edhe herë jo. Duke sikur dizajni të sotme po ndjek një trend apo moda të ndryshme të cilat janë gjithnjë më shumë dinamike, gjithnjë më shumë në lëvizje. Mendoj që jemi akoma, dhe kjo është mendimi personal, në një fazë zbulimi, në një fazë eksperimentimi. Ajo çfarë pritet, do thoja unë, është që së shpejti do dalë një herë mirë edhe një gjuhë dizajni më e qartë po them nga vende si Kina, pasi janë ata që drejtojnë kryesisht tregun ditës së sotme, dhe jo vetëm në dizajn, por në shumë fushës, sidomos në fushën e teknologjisë. Ata nuk janë thjesht një vend prodhimi, ata janë edhe vend projektimi, ideimi. Po, pa diskutim, sidomos ditë sot në kohët moderne, në këtë epokë janë ata të cilët tani po sjellin oferta të reja në treg. Janë ata që po mundohen të bëjnë një të njëjtën që kanë bërë europianët dhe amerikanët 100 vjet para. Pra sot kemi edhe ofertën aziatike, sidomos në dizajnin e makinave, do thoj unë, dhe flas për dizajnin e makinave sepse është ajo për cilën edhe unë kam studiuar, janë ata që sidomos me propulsionin elektrik po mundohen të sjellin në treg edhe makina që i përshtaten më shumë kulturave tona. Ishte i qartë që përmendja kaq shpesh e dizajnit të makinave lidhet me mirëfillim me studimet tuaja, apo ndoshta edhe pasion duhet të jetë, me siguri. Artizanati e ka fjalën art në trupin e vet. Pak më parë përmendët përpjekjen e Gabriela Damatos për ta përfshirë artin edhe te dizajni, pra atë krijimin e termit art design. Në krye të herës kur në fillesat në zarafil të artit, e kam fjalën për ato vizatimet e para të shpellave, nuk kishin qëllim estetike. Qëllimi kryesor ishte nevoja për të shprehur dhe për të komunikuar. Vazhdonim dhe sot që të mbetet në thelb, në bosh të artit, nevoja për komunikim. Arti, vetësia janë komunikim. A është dhe dizajni kështu si komunikon, në që mënyrë komunikon një objekt dizajni, një vazë ose bukurimi? Mendoj se dizajni komunikon në mënyra të ndryshme, komunikon fillimisht në mënyrë estetike.
komunikon vlerat, komunikon vlerat e një brandi, komunikon një filozofi, do thojë, unë komunikon një dëshirë, apo qoftë edhe inspirimin nga i cili, që është marë për projektimin edhe si rrëdhoj për krijimin e kësaj vazoje apo të projektit në fjalë. Dizajni pa diskutim që komunikon, dizajni pa diskutim që edhe reflekton kulturë dhe dizajni pa diskutim që edhe ofron mundësi për përdorim edhe për lehtësim të jetesës. Edhe këto janë gjërat të cilat dizajni në mënyrë ndoshta më të heshtur i komunikon. Libër thuhet, kërkojmë të vendosim një raport të fortë midis publikut, artistit dhe artizanatit dhe të prodhojmë objekte të thjeshta dhe cilësore përdorimi shtëpiak. Piknisja jonë është përdorimi i objektit, kushti ynë i parë është funksionaliteti. Unë mora pak më parë shembull vazon, ju vazhduat duke ju referuar i vazon. Një vazo është një objekt zbukurimi, asgjë më shumë. A ka funksionalitet në këtë rast apo funksioni i saj është pikërisht zbukurimi? Do të thëj që funksioni është zbukurimi, por mos harojmë aman që edhe përbrenda atij funksioni sa do i thjesht të duket në pamje të parë, ose sa do ndoshta vanitos apo edhe i parëndësishëm, në qoftë në të vërtetë nuk është as pak. Edhe ajo, edhe përbrenda saj krijimit ose vazoje ka kaluar një proces i gjatë që nga inspirimi, siç thashmë përpara, që nga krijimi, projektimi edhe prodhimi. Pa diskutim që ndonjëherë edhe dekorativiteti mund të jetë funksioni vetëm i një produkti apo një projekti që ne bëjmë në dizajn, por kjo nuk është se ja humbet vlerat. Është një funksion për cilin kemi nevojë të. Është një funksion në vetvete, është ajo çka thash në fillim të bisedës, pra njeriu nuk ka thjesht nevojë utilitare apo nevojë funksionale, ka edhe nevoja emocionale. Dhe dizajni bën pikërisht këtë, pra që përmbushën nevojat tona emocionale. Dua të rikthehemi një argumenti që e cekëm pak më parë dhe unë thashë që do ta spostojmë për pak më tuti dhe kam fjalën për si thua lidhjen ose domosdoshmërinë e pranisë së elitave financiare. Në libër thuhet për të shpalosur talentin e tij, më së miri Hoffmanni, që është një nga arkitektët më të famshëm austriak midis fundit shekullit të 19 dhe fillimit të 20-s. Pra, për të shpalosur më së miri talentin e tij, Hoffmanni kishte nevojë për klientë të gatshëm për të shpenzuar. Tjetër kohë ajo, tjetër kohë tani, a ka gjithmonë nevojë dizajneri për shpenzimin, a ka nevojë për një klient të gatshëm për të shpenzuar, a lidhet domos cilësia në aspektin e dizajnit me pasurinë, me paratë? Në një mënyrë ose tjetër në lidhet. Lidhet pa diskutim se se pa investime nuk mund të ketë materiale, nuk materiali lënë të parë të materiali, nuk mund të ketë, po themi, makineri të prodhimit, nuk mund të jenë shumë halka, nuk mund të ekzistën shumë halka të procesit dhe që nga krijimi dhe deri në prodhimin e dizajn për mbi të gjitha dhe këtë nuk do të harojmë. Në rast se nuk ka një klient në treg, atëherë ndoshta dhe produkti nuk është i vlefshëm. Është një produkt i cili, të cilin nuk e kërkon njeri, një produkt i cili sa do të promovohet, nuk i shërben kujt. Qoftë për rastin e mëparshëm që thamë, për objektet dekoruese, apo për objektet më utilitare, në dyja rastet duhet të ketë një klient, duhet të ketë një përdorues final. Po, mendoj që në rastin e një objekti përdorimi, raporti ideal është ai midis funksionalitetit dhe shpenzimit tek e fundit. Në qoftë se ne nuk do të thotë që klientët nuk ekzistojnë, në qoftë se produkti ka çmim të ulët. Jo, po diskutim që klientët ekzistojnë, por duhet kuptohet edhe, po themi, targeti i atij produkti, pra në rast se janë elitat financiare, ato që përmendëm pak më parë, po diskutim që elitat financiare do kanë kërkesa të ndryshme nga në masat. Në këtë rast, atëherë prodhohen objektet muzeale. Objektet të denja për të shkuar në muze, por edhe jashtë muzeve, në jetën tonë të përditshme, ka dizajn. Mund të thoj që ka dizajn, një shembull i mirë të cilin e përmend edhe Gabriela D'Amato në librin Histori e Dizajnit, për shembull, një shembull është Fiat 500 nga Dante Giacosa. Ajo është një makinë shumë e bukur e cila i ka rezistuar kohës, qoftë estetikisht, por edhe në mendësinë me të cilën është krijuar edhe prodhuar. Pra, është krijuar për masat, është prodhuar për masat, por i ka rezistuar kohës. Një tjetër makinë të cilën unë do përmendje, një tjetër objekt ndoshta i cili nuk i përket masave, por prapë
janë ato vlerat estetike që rezistojnë kohës dhe i përkasin, siç thatë edhe ju, hapësirave muzeale, do ishte çiz Italia duhet të të dua. Pra një makinë sportive e dizajnuar nga Pininfarina me në formën po themi më artizanale që mund të prodhoheshin makinat e kohës. Pa diskutim që ka produkte të ndryshme të cilat i rezistojnë kohës dhe i përkasin muzeve, por ato mundet të i përkasin në shtresave të ndryshme. Pra nuk do thotë që produkte të cilat apo objekte të cilat i përkasin muzeve apo i rezistojnë kohës detyrimisht i përkasin në shtresës së lartë. Të mundet i përkasin shtresave nga më ndryshme dhe mund të jenë vlerat e shumta që mbartin ato në vetvete apo që në mënyrë intrinzike apo edhe ekstrinzike të cilat të bëjnë që të njenë akoma edhe ditë sotme dhe të jenë pjesë e jona. Mm-hmm. Gejsi, është më e bukur një makinë nga ato të fillesave apo një makinë bashkohore? Janë të ndryshme, nuk do... Ajo varet pastaj nga shihet. Unë nuk do dia, nuk do doja më saktë të bëja një dallim të tillë. Për shumë gjë. A nuk është sofistikuar dizajni? Pa diskutim që është sofistikuar edhe kjo edhe për shkak të teknikave të prodhimit, edhe për shkak të mundësive të shumta teknologjike që ofrohen sot që bëjnë më të lehtë të gjithë procesin. Por secila mbar të vlerat e veta, pra do ishte pa drejtë të bëni mendoj unë. Në gjykimin tim një krahasim a janë më të bukura apo më të mira makinat e aso kohë në raport me makinat të ditëve sotme. Duhet të kuptuar që edhe makinat, por jo vetëm makinat, edhe të gjitha produktet që neve na rrethojnë, ekranët, mobiljet, apo fundja edhe makinat e shtyp shkrimit, apo edhe kompjuterat, i nështrojnë disa parametrave, disa kritereve teknike edhe ergonomike që duhet i respektojnë. Makinat e dikurshme nuk ishin këto kufizime që makinat e sotme kanë. Proceset kanë qenë të ndryshme, mundet të themi që aso kohën që në kote më të hershme, ndoshta makinat kanë qenë më artizanale, ndaj mbartin dhe këtë fjallën artë disi më shumë, sot procesi i projektimit edhe prodhimit një makinë shumë i shpejt në raport me të shkaj qenë, për jo se ja ullë kjo vlerat. Janë kohë të ndryshme, janë tregje të ndryshme, ndaj edhe mundësi të ndryshme. Dhe për më tepër në aspektin estetik, ne bukurinë e kemi të vështirë ta përkufizojmë ose ta fusim në marsa. Ka bukuri të ndryshme. Ka da, jo është të vërtet. E vetëmja gjë që unë do thoja dhe përsërisë është kjo bukuria vërtet i reziston kohës. Çfarë do lloj kohë? Bukuria vërtet është timeless. Do bëjmë një ndërprerje të shkurtër publicitare. Të dashur miq, pak publicitet. Jemi rikthyer në studio të dashur miq, po flasim për librin Historia e dizajnit të Gabriela D'Amato. Sot më saktë po flasim për dizajnin në përgjithësi të nxitur nga ky libër me përkthyesin e librit Gejsi Tafën. Gejsi dua të rrit tek një objekt konkret tani, e përmendëm disa herë fjalën karrike, ndenjse, poltron. E tani dua të rrim tek karrikja kuqe blu e Ritveldit. Kjo karrike thuhet në libër theu çdo rregull të punimit tradicional të drurit, është magji hapsinore, kam përcaktuar, në fakt është shumë e bukur, është shumë e papritur. Por po mendoja që a është funksionale kjo karrike? Është funksionale, sepse funksionin për cilën e kryen, e ka, është krijuar, e kryen, pra mund të ulesh, mund të rrish në atë karrike, po a është e rehatshme? A është funksionaliteti i barazvlefshëm me rehatin në rastin e një karrike? Unë do thoja që është përdyshim që është edhe rehatia, është edhe komforti pjesë funksionalitetit të objektit në fjalë karrikja në kuqe dhe blu e Ritveld në fakt është një nga karrikët më të famshëm në histori. Ajo çka është habitshme është fakti që në të vërtetë kur është projektuar Ritveld ka thënë që nuk e ka projektuar për qenë rehatshme. Ai nuk kërson, po mendonte dhe shumë për rehatin e atij që do ulej, për rehatin e konsumatorit, ai sa mendonte për prodhimin në masë. Ka qenë projektuar në formë të tillë që të ndërtojë edhe të riprodhojë shumë thjesht, të riprodhojë lehtësisht. Ndaj edhe komforti nuk është se ka qenë në synimin e tij. Mendoj që funksionin bazë kryen, pa diskutim dikush mund të ulet, mundet të mbështetën karrige. A do ndihesh rehat? Do thoja jo. Më vjen në mendje një libër që kam lexuar kohë më parë për rajtin.
arkitektë jashtëzakonshëm, amerikanë që kanë ndërtuar nga Amerika deri në Japoni, kanë ndërtuar projektuar dhe ndërtuar objekte të jashtëzakonshme, vila padyshim, por muze të rëndësishëm, otele të rëndësishme, e padyshim kanë ndërtuar dhe shtëpitë e veta. Një nga gratë e tij, një nga katër gratë e Rajtit, diku në libër ankohej që ai nuk e lejonte të vinte një astëk, të shtonte një astëk në ndezjen që kishte projektuar ai, edhe pse ndezja në fakt ishte prej drurit të rrafshët, imagjinohet jo dhe ajo era haçme, e kishte nevojë për një astëk, por arkitekti nuk e lejonte sepse ashtu e kishte projektuar. E tek e fundit është e drejta autorit, të projekti është duhet respektuar. Duhet flasim pak për këtë, si thua, grafikun e rehatisë, pra duke parë funksionalitetin tashmë si rehati, sepse ndezjet e sotme janë realisht të rehatshme. Edhe pse në fakt do të ishte mrekullueshme që të kishim në shtëpitë tona, në interiorin tona një karrige të Ritveldit, por për të ulur do të preferonim një kolltuk si ky. U mendoj se praktikaliteti në raport me estetikën ka një, nuk do doja të thoja që mbi zotron apo merë primatin, por e vërteta është që objektet fillimisht duhet të jenë funksionale dhe pastaj edhe estetike, jo se estetika e objektet duhet të jetë thjesht një vlerë e shtuar, ato duhet të shkojnë paralel, por si thashëm përpara, në qoftë se nuk është një projekt i vlefshëm për dikë, nuk është një produkt i cili një objekt i përdorshëm, atëherë ndoshta edhe nuk e ka vlerën si produkt në vetvete. Duhet të kuptojmë edhe diçka të rëndësishme që periudha kur janë projektuar shtëpia Taljesin për shembull e Rajtit, e cila thjesht për informacionin e shikuesit sot mbrohet nga UNESCO si një prej siteve me vlera të larta kulturore. Për dhe karrige e Ritveldit, një karrige e cila ka rezistuar kohës nga estetika dhe nga filozofia me cilin është projektuar edhe nga vetë, domethënë projekti i Ritveld, janë nështruar proceseve të tjera teknike dhe rekuiziteve të tjera të përdorimit. Ato kanë qënë kohë kur ndoshta ergonomia, që është një fush multidisciplinore cila bashkon, po themi, disa disiplinat të ndryshme shkencore, nuk ka qënë dhe aqë dëgjuar, ose ndoshta mund ka qënë në fileset dhe veta në rastin në të mirë. Ditë sotme, arsua përse shumë për i produkteve nga cilat në vere thoami, produkteve që ne, objekteve që ne i përdorim kundër këto dhe karriget dhe kulltuçet, është sepse janë edhe rekuizitet ergonomike, ato çka e bëjnë të nevojshme edhe çka na mundsojnë neve që të shijojmë këtë komfort që kemi sot, ndërsa aso kohë ndoshta thjesht nuk ishte dëgjuar më përpara për këtë. Kjo është tek fundit edhe hapi vertikal që bën koha, sepse koha nuk ecën drejt, koha ecën në mënyrë vertikale, grafikisht po ta vizatojmë ose të pjerrët. Edhe pak do t'i rikthehem karrikës së Ritveldit, jo për të folur për karrikën, edhe pse në fakt po mendoja që a do të ishte e Ritveldit e njëjta karrike nëse do të ishte me ngjyra të tjera, jo kuqe blu. Unë do thoja jo. Unë do thoja jo, është pikërisht kjo originalitet, ajo çka e spikat dhe ajo çka e bën të dalloj ajo si karrige. Mendoj që do ishte thjesht një kopje e një kopje, nuk do ishte asnjëherë karrige origjinale e Ritveldit. Duhet të respektuar projekti ashtu siç e ka ideuar vetë Gerrit Thomas. Jo, më kot Rajti nuk e lejonte të shoqen të shtonte një astëk në ndenjsen e tij. I humbis originaliteti. I humbis originaliteti. Në libër thuhet për sërish për karrikën e Ritveldit, për ta treguar do të mjaftonte të bënim një analogji me kompozimet piktoreske të Mondrianit. Dhe në fakt karrikja në tre dimensionale e Ritveldit mund të ketë një ngjashmëri të jashtëzakonshme me pikturat dy dimensionale të Mondrianit, me katrore, me ngjyrat tipike të tjera. Sigurisht që nuk do të flasim as për Mondrianin dhe as për Ritveldin në vetvete, por për bashkëpunimin midis arteve dhe midis artistëve të fillimit të shekullit të 20, sepse po ta shohim dizajnerat që dhe edhe Gabriele D'Amato i përmend në këtë libër ishin dhe arkitekt gjithashtu, pra figurat e këtyre personaliteteve ishin shumë përmasore. Kjo është më së vërtetë.
do të kuptuar që në shekullin 20, sidomos fillimi i shekullit 20, periudha moderniste, pra po themi në artë dhe në arkitekturë, por edhe në dizajn, ka qenë e bombarduar në thonjza me lëvizje nga më të ndryshme kulturore dhe artistike. Këto pa diskutim që kanë influencuar në disiplina të ndryshme, në fusha të ndryshme njëra tjetrën. Ka qenë gjithmonë arti ndoshta e cila ka qenë avantgard dhe pastaj kanë pasur edhe arkitektura dhe dizajni në mënyrë paralele me njëra tjetrën. Ajo çka përmendët ju është mëse vërtet edhe është një rast shumë interesant për shumë rasti Bauhausit, nga e cila marrim strukturën e shkollave të sotme të artit dhe dizajnit, ku artistët, artizanët, por edhe inxhinierët apo teknikët e prodhimit bashkunonin me njëri tjetrin. Në Bauhaus mund të shihen ndoshta Vasili Kandinskin të jep të mësim, por shihen ndërkohë edhe Walter Gropius, se ka qenë drejtori i shkollës, se shihet edhe Ludwig Mies van der Rohen, personazhe nga më të ndryshëm të cilët vishnin, po themi, petkun e shumë kujt në njëkohësisht, herë si arkitekt, herë si dizajner, herë si artist e të tjera. Dhe inxhinier patyshim. Pa diskutime dhe inxhinier, është të pashmangshme, përndryshe në qoftë se do thoja që Karrigia nuk do qëndronte në këmbë, që se ata nuk do dinin t'i përmbashin disa specifikave teknike të rëndësishme. Juve ju pëlqen të flisni shumë për makinat. Unë dua të flasim tani për një makinë, por jo për një makinë që ju pëlqen ju të flisni, por për një makinë që më pëlqen mua të flas. Edhe kam fjalën për një makinë shkrimi, që kur është hapur biblioteka, kjo makinë shkrimi i ka shoqëruar lëvizjen time në pursuje të ndryshme sepse më lidhet fort me bibliotekën. Dhe unë kam folur për makinat e shkrimit her pas here me shkrimtarët e ftuar sepse kryesisht janë shkrimtarë të ftuar në bibliotekë. Kemi folur në fakt për funksionin e saj. Një shkrimtar, sidomos ata të para viteve 90, ishin fort të lidhur me makinat e shkrimit. E zëvendësoi denjësisht sot kompjuteri, sot kompjuteri kanë të gjithë. Atëherë makinë shkrimi nuk ishin të gjithë. Dhe jo vetëm, por ishte pothuaj e pamundur ta kishe makinën për të pasur një makinë shkrimi, Oliveti, kryesisht ishin Oliveti, duhet të kishin leje. Për të gjitha këto kemi folur, po për anën estetike të makinës dhe për formën e saj, ne nuk kemi folur asnjëherë. Gabriele D'Amato i kushton jo pak vëmendje makinës së shkrimit Oliveti, e cila ishte në momentin që u ri konceptua, ishte një bashkëpunim midis arkitektëve, artistëve dhe teknikëve, ishte pak a shumë ajo që tham për Bauhausin. Kjo bëri që Oliveti të zinte një vend të privilegjuar në historinë e dizajnit italian. Unë dua ta rrëfejm pak historinë e makinës Oliveti për t'i sjell pak edhe atmosferë shkrimtarësh në studio. Në fakt, është padyshim një nga makinat të cilat edhe një nga objektet të cilat ka bërë më shumë buj, vetëm në historinë e dizajnit italian, është një nga objektet që ka bërë buj në historinë e dizajnit botëror. Po, origjinën e kanë Itali, vetëm kjo ishte, pra bota e një si një produkt italian. Kjo është nëse, e vërtet, është një objekt i cili sërish ka demokratizuar shpërndarjen e informacione, duhet kuptuar që shkrimi shërben për të komunikuar diçka, shërben për të komunikuar një ide, për të komunikuar një mendim. Makina e shkrimit të Oliveti bëri pikërisht këtë të mundur, pra si thatë edhe ju. Shpërndarjen e informacionit për hapjen e këtij komunikimi më me lehtësi. Ka qenë një makinë e cila ka rezistuar edhe kohës dhe sot, nëse nuk gabojem, gjithashtu është shfaqur krahas objekteve të tjera të dizajnit italian në Muzeun e Artëve Moderne në New York, në MoMA. Ndaj mbartë edhe një rëndësi të veçantë dhe vlera të veçanta si nga ana estetike, padyshim edhe nga ana funksionale, për nga vetë për masat kompakte që ka, për nga vetë përdorimi shumë i thjeshtë edhe shumë ergonomik për shkrimtarët. Çfarë ndodhi në fillim të shekullit 20 me Olivetin? U zvoglua, u bë më e transportueshme, më lehtësisht e transportueshme, apo thjesht estetikisht ndryshoi? Unë mendoj që u bë jo thjesht estetikisht ndryshe, nuk mendoj se thjesht u modernizua nga në estetike, por përkundrazi u bë edhe më e përdorueshme, edhe më e lehtë në përdorim
për shkrimtarin apo për shtypshkruesin, nëse mund të themi. Pra kishin nikur tashmë korat e atyre makinave të mëdha, të rënda me pjesë mekanike, të fortë, të cilat duheshin vajosur shpeshherë apo duheshin ndërruar. Oliveti përkundrazi arriti të përmbledhë ato në një formë më kompakte, gjë që e bëri më të transportueshme, e bëri edhe më të thjeshtë jo vetëm për të transportuar, por në thonjse edhe për të magazinuar ose për të vendosur edhe në mobilje për të fshehur. Jo se do fshiheshin ndonjëherë pa diskutime ato që do qëndronin gjithmonë sipër skrivanive, sipër tavolinave të punës të shkrimtarëve apo të njerëzve që do i përdornin ato. Por do ishin, po themi, edhe një lloj simboli modernitetit italian edhe në teknologji, pse jo. Folët pak më parë për frymën aziatike që po mbizotëron sot në fushën e dizajnit. Në librin Historia e dizajnit, autori veçon terma të ndryshëm, si kurse dizajn skandinav, stil italian, si kurse ishte edhe Oliveti, made in USA, rasti Japonis, çfarë specifika kanë? Kanë lidhje me traditën, kulturën e secilit vend apo me emra të caktuar që në fakt, më shumë se ishin mbështetur te tradita e vendeve të tyre, kishin udhëtuar dhe lëvizur shumë. Kjo është një bisedë, unë do dëshiroj që këtë të zhvillojë një bisedë më vetë edhe për një artikull, pasi është shumë komplekse, nuk është edhe aq e thjeshtë për të shpjeguar për arsye se dizajni nuk është thjesht një produkt, nuk është edhe thjesht një proces. Dizajni dhe i nënshtrohet në një farë mënyre, reflekton, siç kam thënë edhe më përpara, por edhe krijon kulturë. Pra i nënshtrohet proceseve të ndryshme kulturore, por edhe sociale, edhe politike, i reflekton ato në qoftë në formën estetike, qoftë në funksionalitet e të tjera. Pa diskutim që arsyeja përse edhe Gabriela D'Amato i përmend në librin e saj apo i kategorizon sipas kontinenteve apo sipas vendeve nga ato vinë, sepse gjen këto kode kulturore, këto kode estetike, të cilat janë rishfaqen edhe në objektet e dizajnit. Kur flasim për dizajnin skandinav, ne nuk është se flasim thjesht për formën organike, po themi të mobiljeve të Alvaro Aaltos apo të Ariel Saarinen. Përkundrazi, ne flasim edhe për historinë e atyre vendeve. Flasim edhe kur flasim për historinë e atyre vendeve, flasim për vendet në vetveten, për ato çka i rrethojnë apo nga çfarë përbëhen në terrenin e atyre vendeve, që është druri, materia e parë, lënda e cila do mbizotëronte në produktet e tyre. Kur flasim për dizajnin made in USA, për çfarë flasim? Flasim për dizajnin e masave, flasim për atë stilin, po themi, të art deco, se cili më vonë kaloi në kontinentin e Amerikës dhe të veriu dhe u zhvillua gjithnjë edhe më shumë, duke marrë edhe trajte të reja në formën e styling apo në formën e streamlinit, gjë që u reflektua pastaj në projekte të mëdha mekanike, pra tërë ai pompoziteti, ajo dëshira dhe ai shpirt sipërmarrës amerikan u reflektua në dizajn. Kur flasim për Japonin, flasim për atë rigorozitetin mekanik dhe inxhinierik apo elektronik, flasim për atë perfeksionin në prodhim, ato format të kompakte të cilat reflektojnë në një farë mënyre edhe arkitekturën e atij vendi, pra po them, sidomos arkitekturën moderne japoneze me shtëpitë vogla, me gjithçka shumë esenciale, shumë do përmendja një fjalë italiane të një stili sobrio, siç mund ta shohim ama edhe në produktet e konsumit elektronik, si Walkman, Sony Walkman për shemb, me atë stilin e vet shumë funksional, por shumë të qartë në dizajn, i cili ndjek edhe principet e good designit. Mendoj që dizajni në vetvete në kohë të ndryshme, në periudha të ndryshme, por edhe në vende të ndryshme reflekton lëvizjet e kohës, reflekton shijet e konsumatorit, reflekton edhe nevojat e kohës mbi të gjitha. Mos harrojmë pra që dizajni është, nëse do ta do të krijonim një formulë për dizajn, do të ishte funksionalitet plus estetik, edhe pikërisht vjen në funksion të këtyre nevojave të konsumatorit për që folëm. Gjesi u kanë ftuar si përkthyesi i librit Historia e dizajnit të Gabriela D'Amatos. Keni studiuar dizajn gjithashtu dhe punon në një shpi botuse, bëni dhe pozicion e rolin e dizajnerit aty. Dizajnoni libra. Sigurisht që për një libër
thelbi ose boshti I një libri është fjala, është përmbajtja që ka dashur të na përçojë autori I librit, shkrimtar ky ose ai çfarëdo lloj fushë tjetër. Megjithatë, nuk I japim vetëm kaq vëmendje librit, nuk është se janë vetëm fjalë të shkruara në një libër. Libri shikohet edhe në aspektin estetik. Çfarë si ka në fakt ana estetike e një libri? Unë do thoj që ka rëndësi të jashtëzakonshme sepse edhe në sajt estetikës, libri estetikës të jashtëm, po themi të kopertinës, libri shet, libri komunikon dhe libri tërheq. Tërheq konsumatorin, përdorësin final që është vetë lexuesi, komunikon për mbajtjen e librit që është ajo çfarë shkrimtari ka ofruar, por edhe tërheq lexuesit ndaj rritjes dhe shitjet në çfarë është në interes të botuesit. Po, kjo tërheqje e vëmendjes së lexuesit, qysh me anën estetike, është I qartë që është një qëllim I rëndësishëm jo vetëm I botuesit, por kryesisht I botuesit. Sa I përket komunikimit të kopertinës së një libri, a komunikon ajo diçka tjetër përveç asaj që ka komunikuar autori me fjalë? Apo është një domosdoshmëri, një përputhje, një ngrishetim midis autorit të fjalëve, të tekstit dhe autorit të imazhit të librit. Edhe pa diskutim që dizajneri në thelb duke qenë një lloj artisti, ose mund ta themi artisti I arteve të aplikuara, mos të keq kuptohemi, jo I arteve të bukura apo I arteve pamore, por një artist I arteve të aplikuara pa diskutim që lë ose më sa krijon atë hapësirën e vet në sajt të inspirimit që merr nga libri, në sajt të frymëzimit që merr nga fjalët të autorit, ka krijon një hapësirën e vet për interpretim. Por thelbi gjithmonë komunikohet ose edhe është gjithmonë I nevojshëm që të komunikohet pavarësisht librit, pavarësisht titullit dhe pavarësisht përmbajtjes. Pra një dizajner I mirë fundja arrin ta komunikojë thelbin e librit. Si komunikon një dizajner I një libri që është ndërkaq në proces, por libri është një autori të para 100 vjetëve? E komunikon ndoshta në stilin e shkrim, në stilin e tipografisë, e komunikon ndoshta në stilin e vetë kopertinës ose dhe të faqosjes për brënda, komunikon në sajt të ilustrimeve, pse jo, ose në sajt të fotografive apo grafikave që ai e përdor, pra ka nga mënyra nga më të ndryshmet. Por pse jo edhe në sajt të konceptit, mbi të gjitha, unë do thoja në sajt të konceptit, të librit. Është mënyra, po themi, arma më e fortë dhe aleati më I ngushtë I dizajnerit, sidomos I dizajnerit grafik për të komunikuar diçka. Kopertina e një libri, e ka funksionin kryesor për të tërhequr vëmendjen e dikujt që të shkojë drejt atij libri. Faqosja e librit, brenda, mënyra se si është kompozuar në faqe, se si është zgjedhur shkronja, se sa larg ose afër janë rreshtat, ka një funksion më të mirëfillt, më të drejtë për drejtë, në funksion të leximit. Çfarë rregullash ka parasysh një art designer për faqosjen? Rregullat variojnë, mbi të gjitha janë rregullat formale pa diskutim të cilat lidhen me kompozicionin, mund të lidhen me koloristikën, mund të lidhen me teknikën e prodhimit, pra ndryshe ndoshta duhet të kompozuar dhe duhet menduar një libër me një kopertinë speciale apo me një tematikë të caktuar që mund të jetë më ezoterike, mund të jetë një tematikë e cila I përket një target grupi, do thoya shumë të limituar, sidomos në për shembull në fushën e librave akademik apo të librave studimor. Pra rregullat janë nga më të ndryshme, por her pas here ne veshëm që edhe këto rregulla thyen edhe për mirë. Pra nuk është se do ndiqen detyrimisht të gjitha sinovet. Pa diskutim që jepet një hapësirë e mjaftueshme dhe nevojshme edhe kreativitetit që të lulëzoj. Pa kreativitet nuk do kishim krijim dhe nuk do kishim prodhim ndërkohë. Rregullat formale pa diskutim që duhen respektuar, por mendoj që rregulli ky që duhet të respektuar është përsjellja e mesazhit. Pra një dizajner ka mbi të gjitha detyrimin jo vetëm moral, por edhe profesional që të komunikojë qartësisht mesazhin, ato që thashëm përpara, thelbin e librit. Përposhtë të gjitha rregullave, pamorë të gjitha rregullave estetike që duhet të ndjekë dhe rregullave të tjera formale apo teknike që lidhen më shumë me procesin e shtypit. Dhe për ta mbyllur Gejsi, a ka dizajner më të rëndësishëm ose më elitar dhe më pak elitar? A është më I rëndësishëm dizajneri I një makine se sa ai I një libri?
Unë do thoj që se cili dizajner është i rëndësishëm në disiplinën e vetë. E përsëris dhe ishte pak sa e pa drejta thonim këto, përsa ko që ne ditë sot me edhe në vazhdim, do kemi produkte të bukura të cilat në gjithkohës do në shoqërojnë, të cilat do jeshojmë si pjesën tonë, të jo të përkoshme, por që nuk në ndajt kur edhe sikur kanë qenë gjithmonë atje, atërë pavarësisht fushës, dizajneri ka rëndësinë vetë. Dizajni në fakt na e zbukuron në jetën tonë dhe prandaj është i rëndësishëm. Që kënaqësi që të pata në studio. Kënaqësi gjithë e imja. Të dashur miq, mbritëm në fund të bibliotekës edhe për sot. Ishim me Gejsi Tafën, folëm për dizajnin, nxitur nga libri Historia e dizajnit të Gabriele D'Amatos. Bashkë do shihemi pas një javë, deri atëherë. Mirupafshim.